Struktura e posaçme antikorrupsion ka nisur prej muajsh hetimet për deputetin e Partisë Socialiste Ervin Bushati. Ndaj tij rëndojnë akuzat për fshehje të pasurisë dhe falsifikim të dokumenteve. Përmes një deklarate për mediat, Partia Demokratike bën me dije se është informuar nga SPAK se ka nisur procedimin penal pas akuzës së paraqitur nga Selia Blu dhe udhëhiqet nga Doloreza Musabelliu. Partia Demokratike ka depozituar dosjen që në tetor të vitit 2018 dhe çështja u kalua nga Prokuroria e Tiranës tek SPAK pas krimit të kësaj prokurorie. Bëhet fjalë për mos deklarimin e 7 pasurive të paluajtshme në emër të Ervin Bushatit, përfshirë më shumë se 3100 metra katror trual në Tiranë, Qerret dhe Sarand. SPAK gjithashtu shprehet se në kushte që çështja është nën hetim, ruajtja e sekretit hetimor është e detyrueshme, shkelje të cilit është vepër penale, ndaj nuk ka dhënë detaje të mëtejshme. Pak ditë më parë, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi i dërgoi një shkresë SPAK dhe kryeprokurorit Olsian Çela, ku i kërkonte informacion mbi ecurinë e hetimeve ndaj deputetit Bushati.